Wow, wow. Dhe është e sëmurë o vlla. Wow, e keni seriozisht ju më? Po, e keni seriozisht më sa? Po, ti ke dëgjuar gjithë para ditën. Moj, ti dëgjove ti çaj thash unë? Po dëgjova pra. Çaj thash? Po lëre të hani. Çaj thash unë? Ose më pastroje këtë, ai se pastroje këtë. Po. Në rregull i kapu. E pastrova gjithë. Ka të drejtë ajo të thoja të fjalë që ka më. Po, fation që të thoj, e pa. Ka të drejtë ajo të thoja të fjalë që ka më. Po ti e pa qef, ka të drejtë ajo të fjalë që ka më. Po mirë, është e nxehur, tani ti nuk e kupton. Po ti thua po jep të drejtë, po nuk po thua ka të drejtë. Sepse duhet të presësh pak. Kur i drejtohesh dikujt, mendo kujt i drejtohesh. O zonjush, kjo ka qenë gjithmonë krom këtu. Dhe unë nuk i thash asgjë, shik të vajin këtu që ke lënë. Do haj bu dhe ta fshi, pse do të kratë të bëj. Nga gjumi. Mi e gjithë mbas ditën e i ka po Sara e në të unë meritoni. Edhe? Kurse ti mu nuk më le me hangër buk me mpi i lachin. Nuk. Edhe fshiva gjithë. Po ti bëk edhe viktimë, në? O, është pa qefë, më burë, është ka që në më gjesë. Ka që. Ne bashkë do flasin kur ti eshe qefë, se për atë fjallë që the do në bashkë për gjithësi. Te mua, jo te Big Brother. Te mua si Fation. E të kam lërësuar pa funde. Te mua si Fation ti do në bashkë për gjithësi për atë fjallë, jo për Big Brother, jo për njerëzit. Te mua si Fation, se nuk të thash asgjë, pastro këta. Do haje buk, i ka buk. Nuk të mban njeri, as Gjermani nuk lëviz na buka. Pra atë fjallë që the ti do në bashkë për gjithësi te mua si Fation. Po që të sohë dhe ti më burë? Ti vazhdo andi, më më pëtoj ma i gandi dhe fjëllë mama shpide dhe i thua andi, ke të drejti kur s'ka të drejt. Po ka, mor burë, se i drejtojsh dhe njerëzve të tu dhe njerëzve që ti e di. Mua vazhdo një detyr, Sara, dhe duha të pastroj sepse kanë dije. Qëra me gjezi dhe i darë duke pastruar punët e tuaja. Në një fidimi në fund. Edhe atje ku keni ju punët, i kanë darë dhe i kanë pastruar rrë. Dhe nuk thash asgjë. E thash me qetësi. E thash me qetësi. Pastroni vendin tuaj. Mos u futi 100 veta se është i pensionuar. Më jap, po jo, më jo, mbaju përgjithsinë sepse i bëj unë. Unë e kam te fjala që tha jo. O Fation, ti të lutem, sepse ajo e di shumë mirë se e kam vlerësuar unë. Ka njerëz shumë. Më tregoi mua ajo të thoja të fjalë mua. E ka personale me mua se ka me shkina ajo këtë gjë. Dhe të lutem mos të rrini më Sara, sepse është gjë personale. Kur e dëgjove, dëgjove çfarë fjalë tha. Po dëgjova. Se sta ndonjëherë në këtë shtëpi ajo fjalë. Po di që s'është. Dhe ti vetë jep të drejtë. I dash të drejtë po mënyrën si flesë ma bëre mua. Po unë i thash shumë qet, mo, çfarë të thash unë dije, bë punën tënde, do thash. Unë Sara, unë dije të thash, bë punën tënde, që ti ke marrë detyrën. Unë të lutem tani, ti se di situatën që pata dije, se di situatën. Sara, bë punën tënde, thash. Një sekondë meriton, meriton një sekondë. O Fation, bë punën, të thash për punë tjetër. Pak më afër, e mora vesh. E mora vesh. Dhe njerëzit s'ka në afër më bërtasin mua këtu se unë i them bëk të pastroje. Ato gjësh të flas dhe unë, sepse njerëzit të tu më të afër ti e para duke i vëmë para përgjegjësisë më shumë dhe i dyta. Po sigurisht do vë njerëz që s'ka më afër para përgjegjësisë më se këtë do të kuptoni më. Kur nuk mi bën ju punët, kush do mi bëj mua? Se merr kështu. Po ç'është ky mua bën nuk mi bën ju, kush do mi bëj? Kush do mi bëj mua këto? Po ju e keni nëse se duat atë pro. Mos vërtit. Ju në vend të dalit të tjerë kundra, i bën njerëz të tjerë më ju më dini kundra. Po nuk po të dalim kundër, më po të them qetësoni. Si njëri, ti ishte bukur, tu si një, i thola shumë mirë, moj. E jona. Po pse do nxej nëse i ke folur aq mirë? Tani do ta kuptosh pak se çfarë. Po atëherë mos jep të drejtë kur ti nuk e dëgjove muhabet. Po këtu isha, më thatë ju dëgjova gjithkohës. E mora vesh se pastroje. Por momenti që ti e shef çfarë ka bër bukën duro. Po pastroj këtë. I ka bukë dhe ajde pastroje. Edhe dietra, i ka bukë pastroje. Edhe dietë, ti nuk e di çka kishte bërë. Më the direkt, ja, shiko si i ke lënë këto. Duro, se vërtet jemi njerëz të tu më të afërt, po na dha më shumë kur ti na flet ashtu. Po, gatova.